Vaksina e Moderna është efektive kundër varianteve të reja të koronavirusit në Britani dhe Afrikën e Jugut, njoftoi kompania amerikane, por duket se është më pak mbrojtëse ndaj variantit të zbuluar në Afrikën e Jugut, dhe kështu kompania po zhvillon një formë të re të vaksinës. Moderna raportoi zbulimin nga një studim që përdori mostra gjaku të 8 personave që kishin marrë 2 doza të vaksinës dhe 2 majmun që gjithashtu ishin imunizuar. Varianti britanik nuk ishte asnjë ndikim në nivelet antitrupave neutralizues, lloji që mund të çaktivizoj virusin të prodhuar pas vaksinimit, por me formën e Afrikës së Jugut pati një ulje 6 fish të këtyre niveleve të antitrupave. Moderna bashkëpunoi në studim me qendrën e kërkimit të vaksinave në Institutin Kombëtar të Alergjive dhe Smundjeve Infektive, pjesë instituteve kombëtare të shëndetit. Përpjekjet e kompanisë vijnë në një kohë kur lufta për të vënë në kontroll formën e reja të virusit është zhvilluar ndjeshëm. Një variant i zbuluar në Britani është rreth 2 herë më ngjitës se sa virusi identifikuar në Kinë një vit më parë dhe studiuesit kanë filluar të dyshojnë se ai është edhe më vdekjeprurës. Ky variant është gjetur në të paktën 20 shtete, por versionet braziliane dhe afrikano-jugore nuk janë zbuluar në shumë. Duke vënë në dukje se Moderna mori 42 ditë për të prodhuar vaksinën originale, kompania siguroi se mund të bëjë një të re shumë më shpejt.